Kapet peshku I artë llojit Levrek nga një peshkatar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Departamenti I burimeve të kafshëve të egra të Virginias tha se Jacob Moore ishte duke peshkuar në lum, pranë parkut shtetëror Chipokes, kur ai e kapi peshkun kur është artë verdhë. Unë nuk kam parë diçka të tillë më parë. Unë kam parë levrek me njolla të zeza, por kur nuk kam parë një albino, I tha Moore agjencisë së kafshëve të egra, raporton UPI, transmeton telegrafi. Por Alex McCrickward, koordinator I agjencisë mbi edukimin e jetës ujore, tha se peshku nuk është një albino, por se ka një mutacion që lidhet me të. Levrekët e artë janë jashtëzakonisht të rrallë dhe shumica e peshkatarve nuk I kanë parë kurrë, e lëre më të kenë dëgjuar për to më parë, tha McCrickward. Peshku është një produkt I një mutacioni gjenetik që ndryshon pigmentet e lëkurës të quajtur ksantizëm. Pigmentimi I verdhë dominon në ksantizëm, siç mund ta shihni tek peshku me ngjyrë të artë të cilin e kapi Moore, shtoi tutje ai. Jacob deklaroi se e ka kthyer peshkun në lum pasi e mati dhe shkrepi disa foto.